Çdo ditë një dyqan që mbyll çepenat. Tregtar që mbeten në pritje të atyre pa klientëve që qarkullojnë çdo ditë. Konsumator që ankohen për pamundësinë për të përballuar çmimet dhe mallra që ngelen të reklamuara. Është kjo panorama që shfaqet në një ditë të zakonshme në tregun e madh industrial të Durrësit. Tregtarët janë duke kaluar ditët e tyre më të vështira të aktivitetit në mungesë të blerësve, ndërsa këta të fundit kanë më pak të ardhura. Operatori i Adrianet Televizion fokusoi këtë fillimarsi aktivitetin në tregun industrial, ku dukshëm shihet se kriza ka mbërthyer këtë treg. Është panorama e një realiteti të hidhur që po kalojnë të gjithë sektorët privat, por duket se tregu industrial është prekur edhe më shumë. Të lodhur nga pritja e klientëve të ditës, tregtarët shprehen jashtë kamera se puna po bëhet çdo ditë më e vështirë, duke i çuar drejt falimentimit. Ashtu siç ka ndodhur me jo pak nga tregëtar deri tani. Pak lëvize, pjesa më e madhe të cilëve pyesin për çmime dhe largohen, duke mos bler dhe lënë në pritje tregtarët që mbajnë familjet e tyre me këtë aktivitet i cili është buzë greminës.